Na përpara kemi përdorur për pije këta ujë. Drini i Bardh, njëra nga rrjedhat më të mëdha ujore të Kosovës, dikur ishte emëruar si i Bardh për shkak të pastërtisë së tij. Sot Drini është njëri nga eksportuesit më të mëdhenj të ndotjes. Mbi 100 eksploatues ilegal të zhavorit dhe derdhja e kanalizimit të 8 komunave kanë krijuar pasoja të pariparueshme për biodiversitetin e lumit. Në rrjedhën e tij prej 115 kilometrash, Drini i Bardh mbledh kanalizimin e 8 komunave të Kosovës për ta eksportuar atë në Republikën e Shqipërisë. Komunat si Peja, Deçani, Juniku, Gjakova, Prizreni, Klina, Istogu, Rahoveci shkarkojnë pjesën më të madhe të kanalizimeve në lum jashtë çdo standardi duke rritur ndotjen e lumit. Të dhëna preliminare nga Agjencia e Statistikave tregojnë që 125.000 shtëpi dhe biznese derdhin kanalizimet në lumenj të cilët degëzohen në rrjedhën e Drinit, ndërsa shifrat zyrtare tregojnë që në këtë zonë jetojnë hiç më pak se 400.000 banor rezident. Ndotja nga kanalizimet në këtë zonë ka shënuar edhe rritjen e nivelit të ndotjes në lum. Të dhënat nga matjet e Agjencisë së Mjedisit tregojnë që në disa momente niveli i oksigjenit të tretur në rrjedhën e Drinit ka rënë nën vlerat e lejuara. Sipas standardeve, vlera e lejuar e oksigjenit të tretur nuk duhet të bie nën 6.5 mg per litër, por matësit e agjencisë kanë regjistruar raste kur vlerat kanë rënë nën 5.25 mg per litër. Pasojat e një ndotje të Drinit të Bardh eksportohen në Republikën e Shqipërisë. Drini i Bardh përfundon në liçenin e Fierzës, aty peshkatarët kanë dokumentuar pasojat e para të rritjes së ndotjes. Këtu problem që kemi me gjotin e peshkut, duke filluar nga ndotja, pikëspari, që vjen me Drinin e Bardh, që vjen nga Peja, edhe anash që kalon nëpërmjet rrafshit Bugazinit. Edhe ke parasysh tash se çfarë ndotje çfarë metorinë mbledh. Prej atje dhe këtë vjen e zbarkon derdhët në liçenin e Fierzës. Gjitha ajo ndotje, plus se ndikon në rrjeta, në materialet e peshkatarëve, si i damton të gjithë. Ndikon në shtimin e peshkut, ndikon në kohën kur krapi lëshon vest, ndikon jashtë mos e shumë. Se po tet liçeni po se kuptohet ajo shtohet dhe të tiu krapi, edhe nuk ka shumë probleme. Po ka shumë probleme edhe me uljen e nivelit lidhët. Se ndotja, sidomos kur vjen në kohën e pranverës, që rritet niveli i liçenit, fillon e vjen meteorina me shumë, se fillon e rritet niveli dhe e mbledh krejt çka ka meteorinë në sjell poshtë në liçet Fierzës komplet. Ka ujëra xheza edhe këtu derdhën. Ka edhe këtu ujëra xheza që derdhën. Po jo, ne sasi kush e di se çfarë të madhe. Po ne e mbledh gati ta llogarisht nga Peja, nga Radafçi në ajo rrafshi Bugazinit që mbledh, llogaritë se sa derdhje të ujërave xheza deri në liçet Fierzës deri në kufinj se sa derdhje ka. Edhe kjo ndikon shumë në shtimin e peshkut, edhe mbarvajtjen e gjotisë peshkut. Radafçi është baza ku buron Drini i Bardh. Kjo zonë është njëra nga atraksionet turistike të Kosovës për shkak të sasisë së lartë të ujit, ujvares dhe cilësisë së ujit. Uji në burimin e Radafcit është 100% i pastër dhe i peshëm, por të dhënat tregojnë se uji nis të ndotet që në kilometrin e parë të tij. Tash për momentin jemi në Radafc, afër burimit Drinit Bardh. Ky ujë është uji i burimit Bardh. Për momentin, dhe këtë nuk o fort largë, është i pastër shumë, për fat keq ka nis pak më ndot ujë. Na përpara kemi përdorur për pije këta ujë. Dhe këtë e në vasjella që poshtë o pi. Ka tonë në nena i den në blanjës vogël gati, o përdor, tash për fat keq ju. Me padurim jemi të i prit, fshatarët, përgjithësi jemi bashki lokale me 4 fshatrave këtu. Ta e dim vetë për shembull që ta ujë, për para dhe ujë shkoj ka nene në 3 fshatra atje, shkoj ke dhe të në blanjës vogël u pike ujë. E sot nuk pihet tani në ujë.
Edhe këtu pi, tash nuk pijet pe këtu të poshtë. Edhe tash ka pas asi janë la që të shumë, gjithë vend janë la. Në gjithë rrjedhën e lumit Dri, mijëra shtëpi dhe biznese shkarkojnë kanalizimin. Instituti Hidrometeorologjik ka instaluar matës për gjatë gjithë rrjedhës, të cilët konstatojnë nivelet e ndotjes. Të dhënat tregojnë që gjatë muajve të verës, ku niveli i ujit bie, ndotja rritet. Jemi në pjesën e institutit ku janë laboratorët, në të cilët do të bëhet monitorimi, do të bëhen analizat e ujëra për në aspektin e cilësisë. Në këtë laborator përpos që bëhen analizat e ujërave sipërfaqësore, bëhen analizat e ujërave nëntoksore, po ashtu bëjmë analiza në bazë të kërkesave të cilat vijnë pe inspektoratit mjedisor në raste të ndryshme të ndotjes nga industritë. Ky rrjet në total do të përmban 56 stacione të monitorimit të ujërave sipërfaqësore. Prej këtyre janë 22 burime të lumeve, edhe janë 34 stacione të tjera të cilat ja takon ndotja, të cilat nuk e kanë cilësinë të cilën e kanë pasur. Matjet nga instituti kanë konstatuar në vazhdimsi rritje të nivelit të ndotjes në lumin Dri. Të dhënat tregojnë që në vitin 2019 u konstatuan situata ku niveli i oksigjenit të tretur në ujë ra në 6 mg per litër. Drini Bardh grumbullon ujrat e një rrjeti të gjerë të lumenjve anësor, të cilët po ashtu burojnë të pastër, por ndoten gjatë rrugtimit të tyre. Lumbardhi i Prizrenit është njëri prej tyre. Lumbardhi i Prizrenit është një lumë që do të duhejna me i morë lakmi për shkak të vetë pozitës së burimit që e ka në malet e Sharrit. Atje do të na kemë pikë monitorimi lumbardhin e ku ka ujin shumë të kristalt, edhe pastaj vazhdojnë edhe e kena në fund të lumit, e kena atje në Vlashe, i cili e ka një ndotje që s'ka smujna me besu. Mirë po, ajo çfarë ka ndodhur, do të edhe pse është bërë implanti në Prizren që e ceka më herët, do të prapë ka shkarkime të plota në lumbardhin e Prizrenit të cilët e bëjnë këtë ndotje. Për shkak se vetë implanti i Prizrenit nuk i përmbledh të gjitha ujërat që shkarkohen në implant, po është një pjesë shumë e madhe e Prizrenit dhe njënës anë të vetë banimeve të cilat ashtu qysh janë derdhë më herët, derdhën më tash. Ne kemi bërë hulumtime së bashku me grupin tim hulumtues në fushën e ndotjeve organike në Lumej dhe në liqene. Jo vetëm në Kosovë, po kemi marrë fokus edhe disa liqene në Shqipëri. Së bashku me grupin hulumtues na i studiojmë ndotësit organik, ku këtu bëjmë pjesë 4 lloje të ndotësve që ne i analizojmë. Aktivitetet e njeriut janë ato që po ndikojnë në ndotje të ujrave, duke përfshi zhvillimin e bujqësisë, përdorimin e pa kontroll pesticideve nga bujqet në Kosovë, gjithashtu zhvillimet urbane, industria. Kur po flasim për natyrën e këtyre ndotësve dhe për shqetësimet që kemi me prezencën e këtyre ndotësve në ujrat që ne i kemi hulumtu, fokusi kryesor është tek shëndeti i popullatës. Këto mundën me qenë të dëmshme për shkak se janë disa substanca kancerogjene dhe substanca që mundën me ndiku direkt dhe me paraqit probleme shëndetësore që lidhen me sistemin nervor, me sistemin hormonal, riprodus, po përveç tek njerëzit mundën me pas efekte negative edhe tek organizmat ujor që jetojnë në ujra dhe gjithashtu mundën me ndiku edhe në humbje të biodiversitetit. Prandaj nëse nisemi dhe i numrojmë cilët janë ndotësit kryesor të ujit, mund të themi që kryesorja janë ujrat e zeza, sepse akoma nuk kemi domethënë një sistem të gjithëpërfshirës të trajtimit të ujrave të zeza në të gjitha qytetet e Republikës Kosovës. Prandaj ky është faktori kryesor sepse ato derdhen direkt në lumenj. Kanalizimet e 8 komunave të Kosovës përfundojnë në rrjedhën e lumit Drini Bardh. Studiuesit dhe monitoruesit e cilësisë së ujit kanë nxjerrë të dhëna faktike që dëshmojnë ndotjen. Aktivistët e shoqërisë civile dhe ambientalistët në punën e tyre direkte kanë nisur të evidentojnë pasojat. Fatkeqësisht në PE ekzistojnë në disa thertore që domethënë derdhjen ndoshta pa vedije e kanë ende me gypa të vjetër në pjesën e lumit të bardhë, domethënë në PE. Me thonë drejten, shumë pak lloje kanë mbetë peshkut në këtë pjesën e parë, domethënë është njohur gjithmonë Drini i Bardh se në pjesën e sipërme të lumit domethënë ka troftë drinit.
trofta e drinit është në zhdukje sipër, domethënë edhe nga peshkatar keqbërës, por edhe nga ndotja e lumit, domethënë. Nuk kemi bërë analiza, për fat keq nuk kemi bërë analiza, shpesh kemi marrë mostra të peshqeve të ngordhur, por me vetë faktin që në Kosovë nuk bën analiza të tilla, në mungesë të fondeve nuk kemi pas mundësi për shembull me dërgu mostrat në Austri apo diku tjetër ku analizat kanë kushtuar shumë shtrejt. Matjet nga institutet dhe ekspertët kanë konstatuar se ndotja nga kanalizimet e ka dëmtuar seriozisht cilësinë e ujit në lumin Drini i Bardhë. Krahas kësaj ndotjeje, një armik tjetër ka shkatruar rënd biodiversitetin në shtratin e lumit. Në rrjedhën e tij prej 115 kilometrash, Drini për shekuj me radhë ka grumbulluar zhavor i cili përdoret për ndërtime, që nga pas lufta një industri e tërë ilegale u ndërtua skaj brigjeve të lumit për të eksploatuar zhavorin. Nga ky veprim, qindra hektar tokë bujqësore u shkatruan, ndërsa zona përreth lumit është ndruar në një zonë të vdekur e skajshmërisht të dëmtuar. Të dhënat zyrtare tregojnë që në brigjet e Drinit ishin ndërtuar 110 lokacione ku nxirrej zhavori. Abuzuesit lanë prapa vetes dëme të pariparueshme, ndërsa qeveria në këtë zonë konstaton rrezik serioz të përmbytjeve. Sipas statistikave të Qeverisë së Kosovës, për shkak të ndërhyrjeve në rrjedhën e lumit, në rrezik përmbytjeje janë 123 km2 prona përreth lumit dhe 10 zona të banuara. Industria e ndërtimit ka dëmtuar seriozisht gjithë zonën. Me në rastin e ndotjes të një mikseri të betonit, i cili ka derdhë komplet atë mbetjen e atë yndyrën, edhe kemi pas me qindra kilogram peshk të ngordhur, të në troft në qendër të qytetit, edhe jemi pa ditë kemi shku deri në gjykat. Po çka ndodh, domethënë edhe gjykatat vonojnë, domethënë ftesa na është bë pas 3 viteve. Kur më kanë ftuar në gjykat pas 3 viteve, as nuk kam ditë për çka më fton gjykata. Nuk kam ditë arsyeën për çka po më fton, derisa kemi marrë vesh që domethënë është rasti për kompaninë në fjalë, e cila pas disa bisedimeve kemi shku te ndërmjetësuesi. Edhe marrëveshja e fundit ka qenë që pas përfundimit, domethënë, marrëveshja janë e fundit pas përfundimit të komplet renovimit apo rregullimit të shtratit të Lumbardhit në Pej, pronari i kompanisë bashkë me ne do të bëj pagesën e një shume të caktuar që një shumë të peshkut do ta shumojmë domethënë në mënyrë artificiale dhe pastaj atë peshkën e vogël të cilën do ta shumojmë do ta arrisim deri në masë të caktuar, do ta kthejmë prapë në lum edhe kështu në këtë mënyrë disi ai ta loj burgjin e asaj që ka bëu domethënë me rastin që ka bëu kompania e tij me ndotjen e lumit. Po prapë si ka dënu për atë pjesë? Jo, nuk e kanë dënu. Nuk e kanë dënu. Nxjerrja ilegale e zhavorit është vepër penale në Kosovë. Ndër vite, prokuroria ka sekuestruar kamione bolduzher që janë përfshirë në këtë veprimtari, mirë po eksploatuesit nuk janë ndalur. Prokuroria ka sekuestruar në raste makinerit, mirë po një pjesë e tyre janë kthyer tek eksploatuesit me vendime të gjykatave. Vitin e kaluar, por edhe këtë vit sekuestrime të shumta edhe të mjeteve me cilat janë kryer veprat penale, qoftë çështja të veprat penale të ndotjes së degradimit tek separacionet, ka pas edhe raste kur kemi të bëjmë me recidivista. Dhe është krejtësisht e logjikshme që nëse nuk vjen deri te konfiskimi i përhershëm i mjeteve, atëherë në një mënyrë po japet mundësi që ai prap ato mjete të përdor dhe të kryej prap njëjtën vepër penale. Prandaj kisha dashur që para fokusit të kamerave tuaja të them që konfiskimi i përhershëm i mjeteve është mjaft i rëndësishëm, është madje jetik, sepse nëse nuk vjen deri te konfiskimi i përhershëm i mjeteve, atë në një mënyrë nuk po arrihet ai rezultati i duhur me përfundim të gjykimit dënues. Ndëshkimi i eksploatuesve ilegal të zhavorit në shtratet e lumenjve është përgjegjësi e gjykatës së Pejës dhe Prizrenit. Të dhënat nga gjykata e Prizrenit tregojnë që pjesa më e madhe e krimeve kaluan me dënime të lehta, kryesisht me gjobë dhe dënime me kusht, 33 raste, 7 ishin dënime me kusht dhe 26 dënime me gjobë. Në gjykata në Prizren për territorin që mbulon edhe kompetencën që ka, lanë në kuadër të mbrojtjes së ambientit i trajton në disa departamente dhe divizione, në divizionin penal. Nëse marrim prej vitit 2021 deri në këtë periudhë në shtator të vitit 2025, në gjykatën themelore në Prizren divizionin penal janë pranuar 60 raste që kanë të bëjnë me veprën penale ndotja, degradimi ose shkatrimi i mjedisit,
por prej një grupi të vendimeve që kemi analizu dhe kemi verifiku, as aty nuk kemi mri me gjetë një vepër specifike që ka të bëjë me ndotjen e lumbardhit, qoftë me hudhjen e mbeturinave, derdhjen e kanalizimeve. Bazë të verifikimit të aktgjykimeve që ne kemi marrë për veprat penale, ndotja, degradimi apo shkatrimi i mjedisit, personat juridik, po edhe personat fizik si përfaqësues të personit juridik, 60% e atyre rasteve janë të kryera, dënimet kanë qenë dënime me gjob apo dënime me kusht. Në këndin penal, pjesa më e madhe e eksploatuesve dënohen me gjoba dhe kjo ka rritur recidivizmin. Në dosjet e prokurorisë, pjesa më e madhe e eksploatuesve janë recidivist të veprave. Përpos rritjes së dënimeve dhe konfiskimeve, ekspertët thrasin për investime të menjëhershme të cilat do e pastronin lumin nga ndotjet e kanalizimeve. Dy komunat e mëdha, Peja dhe Prizreni, kanë nisur projekte për impiante të ujrave të zeza, por ato nuk po mjaftojnë. Në pjesë më naltë qytetit, ka raste kur ka derdhje të ujrave të zeza, madje në këtë drejtim kemi edhe disa operatorë ekonomik që rrjedhat e mbetjet e tyre mund t'i shkojnë në drejtim të rrjedhjes së lumbardhit, por ne si komunë kemi bërë inspektime të vazhdueshme dhe kemi vënë kontakte me pronarët e bizneseve eventuale që edhe ata të shfrytëzojnë mekanizma që ta ndalin të paktën atë rrjedhën e madhe të mbetjeve ose të ndotjeve në drejtim të lumbardhit, por nuk jemi të kënaqur në nivelin çfarë do duheshte të trajtohet. Ndërsa sa i përket qytetit, në pjesën e djathtë tash të qytetit e kemi realizuar një projekt që është mbi 26 milion euro për gjysmën e qytetit të Prizrenit. Mirë po, ka edhe pjesë tjera, që gjysma tjetër të qytetit. Tash jemi duke projektu pjesën tjetër, e cila e përfshin nga Jabllanica Madhe, fshati Radhath, Vitomeric dhe shkon deri në fshatin Trstenik, ku jemi duke i bërë një projekt ku besojmë do të punohen mbi 6-7 impiante të vogla, jo të nivelit cilit është ai impianti ndërtuar në Gorazdevës, se gjitha këto fshatra të derdhen në këto impiante të vogla dhe pastaj të bëhet riciklimi tyre dhe të kalojnë në drinin e bardhë. Rritja e dënimeve, ndalimi i eksploatimit dhe investimet në impiante të ujrave të zeza janë 3 detyrat të cilat duhet të përmbushen për të ndaluar degradimin e drinit të bardhë dhe ndalimin e eksportimit të ndotjes ujore nga Kosova në Shqipëri. Sipas të dhënave zyrtare, projektet e impianteve nuk mund të përfundojnë deri në vitin 2030, ndërsa deri atëherë dëmet në biodiversitetin e lumit do janë të mëdha.